Hatixhja. Në kohën para islamit, Hatixhja mbante titullin e pastër. Ajo ishte martuar dy herë. Burri më parshëm ishte nga njerëz të nderuar dhe të njohur ndërmjet arabëve. Nga burri I parë kishte tre fëmijë, e thërrisnin Muhind, pra nëna e Hindit. Babai I Hatixhjes ishte një njeri respektuar prej fisit Huvejlid. Hatixhjja ishte gruaja më e bukur dhe më e pasur nga gratë e Mekës. Shumë gra e lakmonin dhe e kishin zili. Ajo kishte një karvan të cilin e dërgonte në anën e Shamit. Në atë kohë, në Mekë, ishte traditë që të merreshin njerëz me qira për ta udhëhequr karvanin. Ajo kërkonte dikë që të ishte I besueshëm. Shumë burra Mekas e ëndëronin të martoheshin me Hatixhjen. Një ditë Ebu Talibi I tha Muhamedit alayhiselam: "Nipi im, ti e di se unë jam një njeri jo I pasur. Hatixhjja kërkon dikë që të dërgoj në Sham. Besoj se nëse dëshiron, ty mund të të jap një pagesë të mirë, sepse të gjithë e njohin drejtësinë dhe besnikërinë tënde." Ebu Talibi me të vërtetë I thoshte këto, por nuk kishte as pak dëshirë ta dërgonte nipin e tij në zonën e Shamit, sepse atje kishte hebrejnë dhe të krishterë. Një prift e kishte paralajmëruar Ebu Talibin në një udhtim që ai kishte bërë me Muhamedin alayhiselam kur ai ishte ende fëmijë. I than Hatixhjes: "Me të vërtetë Hatixhjja I dha Muhamedit pak të majme." Muhamedi alayhiselam e pranoi propozimin e Hatixhjes dhe shkoi në panairin Busra që organizohej në Sham. U ndal të pushonte nën hijen e një peme afër manastirit të priftit Nestura. Nestura I tha sklavit të Hatixhjes: "Meiseres, kush është ai që po pushon poshtë asaj peme?" Meisere ju përgjigj: "Ai është një nga populli I Mekës dhe I Qurayshëve." Nestura I tha: "Deri më sot nuk ka pushuar askush tjetër poshtë asaj peme, përveç pejgamberëve." Sklavi I Hatixhjes, Meisereja, I tregoi Hatixhjes se çfarë kishte thënë prifti në lidhje me Muhamedin. Hatixhjja tregon kështu: "Në një ditë panajiri, gratë e Qurayshëve ishin veshur shumë bukur dhe kishin bërë çdo gjë që duhej të bëhej në këtë ditë feste. Ndërsa gratë adhuronin një idhull në formë burri, dikush u afrua te ne dhe tha me zë të lartë: O gra, së afërmi në vendin tuaj do të dërgohet me librin e Allahut një pejgamber me emrin Ahmed. Le të martohet me të, kush të ketë mundësi." Të gjitha gratë e përzuan atë njeri duke e goditur me gur. Unë nuk I pata thënë asgjë atij njeriu. Muhamedi në atë kohë kulloste delet. Ai së bashku me një ortak kishin edhe deve. Devet ja kishin dhënë me qira motrës së Hatixhjes. Muhamedi alayhiselam dhe ortaku I tij kishin për të marrë një pjesë të kësaj qiraje. Muhamedi alayhiselam, për shkak të edukatës dhe turpit, nuk mund të shkonte ta kërkonte këtë pjesë të qiras. Kështu ai dërgoi te Hatixhjja dhe motra e saj ortakun që të kërkonte pjesën e qiras. Ato pyetën për të: "Ku është Muhamedi?" "Ai nuk erdhi nga që I vinte turp." Motra e Hatixhjes tha: "Nuk kam parë njëri më të turpshëm e më të ndershëm se ai." Kur u martuan, Hatixhjja ishte 40 vjeçë, kurse Muhamedi alayhiselam ishte 25 vjeç. U kurorzuan në martesë. Shtëpia e Hatixhjes u mbush me mysafir. Ndërmjet atyre që kishin ardhur ishte edhe Halimeja, nëna e qumshtit të Muhamedit alayhiselam. Hatixhjja I dhuroi asaj 40 kokë dele. Muhamedi alayhiselam u përlot kundrejt këtij veprimi. Nga Hatixhjja në fillim lindi Kasimi. Kështu Muhamedi alayhiselam u quajt Ebul Kasim, babai I Kasimit. Më vonë erdhën në jetë vajzat e quajtura Rukije, Umu Kulthum dhe Fatime. Koha për vite me radhë I mbuloi ata të dy me petkun që të jepte prehje dhe lumturi. Ata bënin një jetë shembullore familjare. Muhamedi alayhiselam filloi të shikonte ëndra si ndriçimi I mëngjesit. Preferonte të rrinte I vetmuar. Nuk donte asgjë më shumë se të qëndronte vetëm. Disa gjëra që shikonte ja tregonte edhe Hatixhjes. Kurse ajo I thoshte Muhamedit alayhiselam: "Kjo është një mirësi, përgëzime." Kur Muhamedi alayhiselam mbushi 40 vjeç, shkonte shpesh në malin Hira. Një ditë u kthye te Hatixhjja I friksuar. Atë ditë kishte ardhur meleku Xhibril dhe I kishte shpallur Muhamedit alayhiselam ajetet e para të Kuranit fisnik. Ai foli Hatixhjes për to dhe I tha: "Hatixhje, kam frikë." Hatixhjja I tha atij: "Për Zotin, Allahu nuk të poshtëron ty."
sepse ti interesohesh me të afërmit. Nuk gënjen kur, e ruan amanetin, për më tepër, ke moral të lartë. Më vonë Hatixhja shkoi te Veraka ibn Neufeli. Veraka e dinte mirë Injilin dhe Tevratin, prandaj I tha: "Ai që ka ardhur ka qenë Xhibrili. Ai ka ardhur edhe Musait dhe Isait. Muhamedi është pejgamber. Ky është fillimi I pejgamberisë së tij." Një ditë Muhamedi alayhis salam po ecte rrugës. Ai, melekun që I erdhi në hira, e pa mbi një tribun që qëndronte ndërmjet tokës dhe qiellit. U kthye I friksuar te bashkëshortja e tij Hatixhja dhe I tha: "Më mbuloni." Hatixhja e mbuloi atë. Muhamedi alayhis salam po djersinte. Kishte ardhur Xhibrili. Ai po I thoshte kështu pejgamberit: "O ti që je mbuluar, ngrihu dhe kryej detyrën. Tregoje madhështinë e Zotit tënd. Mbaje pastër rrobën tënde. Vazhdo ta lësh adhurimin e idhujve që është diçka e shëmtuar." Më vonë Muhamedi alayhis salam I tha kështu Hatixhës: "Hatixhë, tashmë I erdhi fundi kohës së gjumit dhe rehatis. Xhibrili më urdhëroi ti paralajmëroj njerëzit dhe ti ftoj te Allahu e adhurimin ndaj tij. Kë do të ftoj unë? Kush do të më besojë mua?" Hatixhja u përgjigj: "Jam unë e para prej atyre që ke ftuar dhe të kanë besuar." Kështu Hatixhja u bë njeriu I parë musliman që I besoi pejgamberisë së Muhamedit alayhis salam dhe asaj që solli ai. Më vonë u bën musliman edhe një pjesë tjetër e njerëzve. Por të parët Kurejsh të Mekës e mohonin të dërguarin e Allahut dhe I dhunonin rënd njerëzit që I besonin atij. Muhamedi alayhis salam mërzitej shumë për këtë. Hatixhja e mbështeste dhe e përkrahte gjithmonë Muhamedin alayhis salam. Allahu e përgëzonte për shkak të sjelljes së saj. Muhamedi alayhis salam ka thënë: "Gratë më të virtytshme të xhenetit janë katër: Hatixhja binti Huvejlid, Hatime binti Muhamed, Meryem binti Imran dhe bashkëshortja e faraonit Asia binti Muzahim." Hatixhja I që bërë mbështetje Muhamedit alayhis salam për të rezistuar kundrejt vështirësive, problemeve dhe torturave më të rënda. Sidomos kur Kurejshët I lëçitën për 3 vjet të gjithë familjen e gjerë të Muhamedit alayhis salam dhe muslimanët dhe ndërprenë tregtinë me ta, Hatixhja që dërmuar. Sidoqoftë, edhe ishte plakur. Këto shqetësime ja kishin bërë jetën shumë të vështirë Hatixhës. Pavarësisht kësaj, ajo luftonte për të mbijetuar. Ishte shumë e sëmurë. Duke përshpëritur, ajo u tha dy vajzave të saj, Umu Kulthumit dhe Fatimes: "Sikur të më jepej kohë derisa të kalonte kjo gjendje e vështirë dhe të kthehesha te Allahu me zemër të qetë." Umu Kulthumi klithi me sa fuqi kishte: "Nuk ke asgjënën." Pastaj nuk I mbajti dot lotët dhe nisi të qante. Nëna e saj vazhdonte të fliste: "O Zot, asnjë grua e Kurejshëve nuk ka shijuar mirësitë që kam shijuar unë. Ndoshta asnjë grua në këtë botë nuk e arriti nderin që arrita unë. Siç do të mjaftoi nderi që isha bashkëshortja e Muhamedit alayhis salam në këtë botë, nuk do të mbetesha me kaq, por edhe në ahiret do të ringjallem si gruaja e parë besimtare. Kurse të qenët nëna e besimtarëve është nderi më I madh." Ja pra, ndërsa nëna dhe vajzat gjendeshin në shtëpinë të dërguarit të Allahut, Muhamedi alayhis salam solli përgëzimin. Kurejshët e kishin anuluar marrëveshjen dhe e kishin hequr embargon. Ashtu si të gjithë muslimanët, edhe Hatixhja u gëzua shumë nga ky lajm. Të gjithë u shpërndan nëpër shtëpitë e tyre në Mekë dhe bën tavaf qaben. Afërsisht 6 muaj pas heqjes së embargos, xhaxhaj I Muhamedit alayhis salam, Ebu Talibi, ndërroi jetë. 3 ditë pas vdekjes së tij, ndërroi jetë edhe Hatixhja në Ramazanin e vitit të 10 të pejgamberisë. Pas vdekjes së Hatixhës, Muhamedi alayhis salam tashmë e kuptoi se nuk do të mund të qëndronte më në Mekë. I dërguari I Allahut e donte shumë bashkëshorten e tij Hatixhën. Herëherë Aisha bëhej xheloze për Hatixhën. Andaj Muhamedi alayhis salam thoshte: "Për Zotin, Allahu nuk më ka dhënë më të mirë se ajo. Kur njerëzit më mohonin, ajo më besoi. Kur njerëzit më përgënjeshtronin, ajo më aprovoi. Kur njerëzit më refuzonin, ajo më mbështeti me pasurinë e saj. Ajo ishte më e mira nga gratë dhe Allahu më dhuroi fëmijë me të. Allahu e mëshiroft."